Hyrie Dobrunaj është kandidatja me të cilën lidhja demokratike synon të marë pushtetin në Deçan. Ajo do të provoj të bëj atë që ma Lokaj nuk ja arriti më 2017. LDK kandidati në këto zgjedhje lokale e ka ndruar edhe në Ferizaj, pas Muharrem Sfarqës si vjet në këtë qytet kandidon me Sibel Halimin. Luftën e votave edhe për një mandat nuk do të bëj Hakiru Gova. LDK në Istok do të përfaqësoj Ilir Ferati. Pasi para 4 vjetësh, kryeqyteti nuk arriti ta marrë Arbana Brashi, këtë herë do të provoj ta bëj me përparim Rama. Nga emrat i publikuar deri tash, ndryshime në kandidatura ka bërë edhe Partia Demokratike, kundërshtari i Ramës për Prishtinën do të jetë Urani Ismaili. Ndërkas në Skenderaj, ku para 4 vjetësh PDK i lëshoi rrugë kandidatit të pavarur Bekim Jashari, kësaj radhe ai në gardë do të ketë ish-kryetarin i këtij qyteti, Sami Lushtaku. Drenasin do të provoj të mbaj edhe për një mandat me kreun e tanishëm Ramiz Ladrovci. Mitrovicën ku më 2017 humbi me Valdete Idrizim, PDK-ja po synon ta merë me ish-ministrin e financave, Bedri Hamzën. Ky i fundit, kundër kandidat do të ketë Agim Bahtirin, që kësaj radhe garon me vetëvendosjen. VV synon t'ja marë Gjakovën Ardian Gjinit të AAK-s me Mimoza Kusarin që në zgjedhjet e kaluara garoj me alternativën. Në garën për Prishtinën, VV-n do t'a përfaqësoj ministri aktuali shëndetësisë Arben Vitia. Postit të parit të këtij qyteti, AAK kësaj radhe ja ka mësyr me Daud Haradinajn, pasi më 2017 kandidat pati Arber Vllahiun. Krejt këto ndryshime emrash në luftën për pushtetin lokal i shohin si të domosdoshme në iniciativën për progres. Qëllimi kryesor i partive politike në sjelljen e risive është kryesisht në dhe i fokusuar 100% thajmë kështu në maksimizimin e votës për partinë e caktuar. Pastaj vinë pjesa që ne mund ta konsiderojmë kushtimisht si një lloj demokratizimi të partive, pra që të jepet mundësi edhe kuadrave të reja. Megjithatë, Qendrim Arifi e sheh shqetësues numrin e pak të grave kandidate për kryetare komunash.